Përshëndetje, emisioni Pa Gjurmë. Ju ndjek gjithmonë dhe prekem sa herë që dëgjoj histori që më theri në shpirt. Unë jam një nga të shumtat gra shqiptare që fati na përplasi me dallgët. Jam një nënë nga Saranda, që shpirti vajton ende. Marr guximin të kthehem 29 vite pas. Nuk do të harroj kur atë natë, kur fytyra e hënës të plotë ndriçonte mbi det. Bashk me tim shoqë dhe vajzën 6 vjeçare, bëm së bashku udhëtimin e fundit. Ishim 11 veta kur me skafu nisëm nga Ksamili drejt Korfuzit. Atë natë të ftohtë fillim shkurti. Ase kishim bërë asë 50 metra, s'ka që mbush me ujë. Në kohën që ram, në det, ishte një të meri patar, barka u këtë për mbys. Nuk mbaj mënd asë gjithë, atë moment mbaj mënd që burim të rëmë. Dhe i tëmë qëfar ke, dhe më thotë më ka të gëtitur dhe e lika. Dhe shof që kishte gjek në balë. Atër i tëmë, hajde, mbahu ke shpatu la ime, dhe vendosëm që të gjithë që si mund të dilnim prej aty, si mund të iknim prej aty. A i shofi ngushti burit mori Esmeraldën, u mora tim shoqë, por nuk kaluan as 50-100 metra, unë dëgjoj një të mami të mbytë. A i djali është justifikuar në këtë formë, se e pyetëm kur dollë mandeja, që vajza juaj kishte shumë frikë dhe më dhënë të duart në sy që të mbahesh, dhe unë nga frika më së mbytë e shalli shohën. Lash burrin aty në detit që qëndronte dhe shkovat në ndritim të gocës. E pash vajzën, ishte në një shalli të barë. Kap vajzën në qafën time dhe dikush më tërheqë, më mbeti kapuqi në dorë. Dikush më tërheqë vajzën nga këmbët. Nuk di ata që po mbyteshin, njës të tjerë, nuk di asgjë, nuk mundem. Qutem në të zhytë që të kapë të gjej vajzë, asë gjë nuk gjeta, nuk e pa shma. U mundohat të kërëm me një herë në drejtimin e tim shoqi. Nuk e gjeta asë burim. Dhe atë herë jetova 3 orë, me 3 orë gjysë mund detë, me 2 shkurte në 93-shit. Në atë moment dhe joj një zë e dashur që më tretë bilma, ishte djali të gjaj të burit, i cili ishte mund të them të shtëm i vtekur, i kulonin jarë, ishte i ftohtë, dhe më thot i humbëm, ku hikan, dhe i thënë nuk dija zgjë i dëgjova të gjitha nësa. Atëherë i thash, hajde të ftesim bashkë, unë nuk kam fuqim bashkë. Në atë moment të dëgjua, o motër, një zë, thamë që është kjo, që është kjo, dhe unë i thëmë, të lutem, kam humbër vajzën dhe burin, më ndihmoni. Dhe im sa mos kime rak, dhe vajza dhe burri juaj janë gjallë, janë spital të Ksamilit. Ne besëm t'ju shpëtojmë, u futëm në skaf, dolem në brejk të detit. Kur dolem në brejk të detit, nuk ishte as vajza ime, as burim, as tezja burit, as buritezës. Ishim ata njerës që mbetëm.